Ministri i Energjisë dhe Infrastrukturës Damian Çiknuri është përgjigjur akuzave të Partisë Demokratike, duke i konsideruar ato si një fushat shpifjesh. Nga bashkia Selenicës, ku zhvilloi takimin e llogaridhënies, Çiknuri tha se opozita sulmon ministra dhe deputetët kryesor, të cilët kanë kontribuar në fitoren e Partisë Socialiste. E filluan me ish-ministrin e Brendshëm, e vazhduan me ministrin sot të Brendshëm, tashi po dalin po sulmojnë dhe mua të lidhur me drogën. Pra po shikoni, ata njerëz sulmojnë të gjithë ministrat dhe deputetët kryesor të Partisë Socialiste. Të gjithë njerëzit kanë një peshë elektorale që kanë kontribuar për fitoren e Partisë Socialiste. Qëllimi i Partisë Demokratike është nxirja, goditja me lloj-lloj shpifjes e tyre. Kjo është thjesht tash për të krijuar një tribunal për të shpifur tetuet me një vetëm qëllim. Qëllimi vetëm është të sabotohet procesi i integrimit. Shqipëria, theksoi Çiknuri, është në një moment decisiv, atë të hapjes së negociatave. Vendim ky i cili përkthehet në më shumë financime nga Bashkimi Evropian. Shqipëria është shumë afër hapjes së negociatave me Bashkimin Evropian. Dhe kjo është një ngjarje shumë e rëndësishme. Jo vetëm Shqipëria hyn në stabilitet politik, por e përkthyen ato interesa që kanë vetë njerëzit. Do të thotë më shumë financime nga Bashkimi Evropian. Një shpresë e madhe dhe mundësi e madhe është që progresi i Shqipërisë në Bashkimin Evropian sjell më shumë mundësi për financime. Akuzat ndaj Çiknurit i bëri deputeti i Partisë Demokratike Edi Paloka, sipas të cilit ekzistojnë prova që faktojnë përfshirjen e ministrit në afera korrupsioni.